Nuk e shoh Bloomberg-in me atë sy. Ta kam thonë. As pak. A mu? Nuk I diet me ty. Nuk I diet. Qysh nuk I diet? Po kallëzon. Nuk I diet, mund ketë diçka. Po, mund ketë diçka. Mund ketë. Nuk, po thamë sigur, du të me pa me kalimin e kosë, po mund ketë. Hajde, rrej pak ma shumë me mua edhe unë jam ma shumë. Po, ty nejt jam, rri. Po, unë e kam marrë të për një qëllim tjetër, right? Du me shiu eksperiencen, me shiu lojen. Nuk kam marrë për I këtë qëllim, edhe pra ne jam të mund... Po asone. Ti e di. Qa me bota? Po edhe mu, mas më lenë mu me ta pengu lojen tonë. Ja, po së. Shiaj edhe ti eksperiencen e lojen edhe unë kam për ta shiu edhe I shofim gjonet avash-avash. Absolut. Njëjtë me ndem një madhone. Okej. Po amë une, kur t'ka me t'kallzu t'i shkane, t'kallzaj. Po, edhe unë t'kallzaj. Edhe qështu, ju... Edhe unë t'kallzaj. Qo më ki kallzu dhe t'as? Po s'kam pos gjo me t'kallzu, kur t'ke, mund t'tham. Deri t'ash nuk kam pos gjo me t'kallzu. Që kam pos me shprejt, kam shprejt, kam thonë. Kam thonë zë si nije, për shdo gjo, po s'jam aty halo. Pani, bol. Qo më thava, është bol. Okej.